113 deputet janë prezent. Vazhdojmë votimin e akteve, projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollën e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarve me autobus në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të rregullt të specializuar të udhëtarve me autobus. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, procedura e votimit, dy votime me elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 111 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen me kartona sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimi në tërsi. Mbyllet votimi. 112 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e Bashkimit Evropian, programin e tregut për bashkët për periudhën 2021-2027. Akti kërkon shumicë absolute e votash, procedura e votimit, dy votime me elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 112 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen me kartona sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimi në tërsi. Mbyllet votimi. 109 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt ligji miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit nr. 94/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të komisionerëve publik i ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë thjeshtë votash, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 79 pro, 2 abstenime, asnjë kundër. Projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për disa shtesa e ndryshime në vendimin e kuvendit nr. 92/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit Kolegjit Posaçëm të Apelit i ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë thjeshtë votash, procedura e votimit një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit nr. 93/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit i ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë thjeshtë votash, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit nr. 98/2014 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit pozicioneve të punës të komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil i ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë thjeshtë votash, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për emërimin e zonjës Mimoza Kaçi, antare e bordit të autoritetit mbikëqyrjes financiare në funksionin e drejtorit përgjithshëm ekzekutiv.
Pyetja kërkon shumë is thjesht votash, procedura e votimit një votim elektronik. Votimi është i fshehtë. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 71 pro, asnjë abstenim, 2 kundër. Projektvendimi miratohet. Zonja Mimoza Kaçi emërohet drejtore e përgjithshme ekzekutive e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare. Projektvendim për zgjedhjen e një anëtari të Komisionit Konkurrencës. Komisioni për Ekonominë dhe Financat ka kaluar 2 kandidaturat për votim në seancë plenare për anëtar të Komisionit Konkurrencës, zonjën Fatjola Delia dhe zonjën Ketrin Topçiu. Ky akt kërkon shumis thjesht votash, votimi është i fshehtë, procedura e votimit një votim elektronik. Hedhim në votim kandidaturën e zonjës Fatjola Delia. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 69 vota pro, 2 abstenim, 5 kundër. Zonja Delia e merr shumicën e kërkuar të votave për emrim. Hedhim në votim kandidaturën e zonjës Ketrin Topçiu. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 13 pro, 29 abstenim, 33 kundër, zonja Topçiu nuk e merr shumicën e kërkuar të votave për emrim. Zonja Fatjola Deliaj zgjidhet antare e Komisionit Konkurrencës. Projektvendim për ngritjen e Komisionit Posaçëm të Kuvendit për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Ky akt kërkon shumis thjesht votash, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, asnjë abstenim, 7 kundër, projektvendimi miratohet. Projektvendim për dërgimin e mocionit në lidhje me papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Solta Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 39 vota pro, abstenim asnjë, 72 kundër, projektvendimi nuk miratohet. Ktu mbyllet procesi i votimit.